Vetura kontrollohet dhe furnizohet me ato që kërkohen, pasi nga Prishtina do të udhëtohet drejt Gjermanisë. Kemi paguar edhe sigurimin për Evropë që kushtoi për 3 muaj 90 euro. Furnizimi me derivate nafte për një rezervuar 95 litrash me çmimin prej 1.24 euro na kushtoi 136.80 euro. Deri në destinacion kemi mbi 1600 kilometra. Nga Prishtina nëpërmjet autostradës nisemi në drejtim të Merdarit. Këtu, pasi kontrollohen dokumentet nga zyrtarët policor, kalojmë në pjesën e Serbisë. Infrastruktura rrugore në pjesën e Serbisë është e dëmtuar. Kjo gjendje rrugës është pothuajse deri në dalje të Kushumlis. Ndërkohë shpejtësia e lejuar në gjithë këtë zonë është 80 km në orë, por edhe në të shumtën e rasteve edhe 50. Pasi kjo magistrali është kryesisht me zona të banimit. Këtu është edhe vendi ku merret tiketa e pagesës për autostradë, e cila do të paguhet pas daljes nga ajo. Vazhdojmë rrugtimin drejt Beogradit, ku vret një çarkullim i dendur i veturave. Orientimisht kemi kaluar 200 euro. Pas disa orësh rrugë, arrim edhe te vendi ku bëhet pagesa për shfrytëzimin e autostradës, e cila kushtoi me kursin aktual rreth 9 euro. Vazhdojmë rrugën drejt Vojvodinës, frekuentimi i automjeteve në këtë muaj nuk duke i dhe aq i madh. Kemi arritur kështu në hyrit e Novit Sadit, pra në pjesën e Vojvodinës, kemi kaluar pjesën më të madhe të Serbisë. Pas i paguajmë këto, para dhe pas çdo vendi ku paguhet autostrada, qëndron policia. Edhe këtu marrim biletën e cila paguhet pasi të dalësh nga autostrada. Kostoj e kësaj pjesë të shfrytëzimit të autostradës kushtoi 7 euro e gjysmë. Koliko je to sa erom? Šesti po, hvala, čao, prijatno. Pas disa kilometra sharrimi edhe në kufirin Serbi-Hungari për katësish në Orgosh. Pas kontrolit të pasaportave, shfaqet edhe një objekt në të cilin shkruan vinjeta. Kjo taksë është e domosdoshme të paguhet për rrugën që e shfrytëzon në Hungari. Kostoja e saj është 25 euro, ndërkohë që të gjitha shënimet në këtë faturë duhet të verifikohen. Vazhdojmë rrugën drejt Slovakisë, pas disa kilometrash arrim në shtetin i cili nuk e ka njohur Republikën e Kosovës. Edhe këtu, duhet paguar vinjeta, pra taksat për rrugë. Pra shuma është 12 euro. Por, pas ta paguani këtë vinjetën, ju duhet arruani për një muaj për çdo rast pasi që mund të kërkohet nga policia e cila ju ndalon. Një rezervuar naft na kushtoi 145 euro. Kemi mbri pra në Çeki dhe jemi ndalur në një parking për të paguar vinjetën, por e vetë një mënyrë është për të paguar online. Dhe kështu, pas 16 orësh, aty rreth orës 4 të mëngjesit arrim në Berlin. Ndërkaq, totali i shpenzimeve për këtë rrugë ka arritur në 508.80 euro.